Gjykata penale në Shkup ka pranuar akt akuzat e Prokurorisë Speciale Publike për raste tarifa dhe trajektoria. Këshilli për vlerësimin akt akuzave ka dhënë dritë të gjelbër që këto lëndë të shkojnë për gjykim. Tani, lëndët duhet të ndajen tek gjykatësi dhe të caktojnë datat për fillimin e seancës kryesore. Në rastin trajektoria, e cila ka të bëjë me keqpërdorimet lidhur me ndërtimin e autostradave Miladinov-Shtip dhe Kërçov-Ohër, të akuzuar janë ish zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Vladimir Peshevski dhe ish ministri transportit dhe lidhjeve Mile Janakijevski, të cilët ngarkohen se kanë keqpërdorur detyren e tyre dhe autorizimet. Me vendimet e tyre si pas PSP-s, është dëmtuar bugjeti në mbi 150 milion euro. Lideri aktuali VMRO të PMN-s Nikola Gurevski në të njëjtën lëndë është i akuzuar për pranim të dhuratës për ndikim në mënyrë të kundërligjshme. Ndërsa në lëndë tjetër tarifa janë të përfshirë 7 persona për shkak të ekzistimit të dyshimit se është kryer keq shpërdorimi pozitës zyrtare në procedurën për furnizim publik të softverit ERP, sistem për nevojat e elemit. Të dyshuarit me mos kryerje të detyrës zyrtare kanë mundësuar që personi juridik, konsorciumi, i cili më vonë ka marrë tenderin, të kualifikohet në fazën e dytë të bisedimeve gjatë furnizimit publik, edhe pse nuk ka dorëzuar dokumentacion të plotë. Vlera e marrëveshjes së lidhur për furnizim publik është rreth 4 milion euro, ndërsa dëmi shkaktuar arrin shifrën rreth 500 milioni euro. Për rastin tarifa ka vendosur Këshilli udhëhequr nga gjykatësia Lidia Petrovska.